Kostot e larta të energjisë kanë çuar shumë kompani greke në stagnacion. Furat e bukës kanë marrë një goditje të fortë për shkak të rritjes së lartë të faturave të energjisë elektrike dhe gazit natyror. Tasos Vasakas ka në pronsi një furbuke në Athinë dhe ka 28 punonjës. Gjatë vitit të fundit, si përmarrësi është përballur me një situatë pa precedent. Dikur paguante rreth 1000 euro për gazin natyror, por tani fatura i kalon 5000 euro. Kjo është fatura e fundit, shuma totale i kalon 5000 euro dhe po të mos kishte subvencionim nga shteti do të arrinte në 6000 euro. Një vit më parë kam paguar rreth 1000 euro për gazin natyror. Kjo është një rritje që nuk mund ta përballojmë, që nuk mund ta paguajmë. Sinqerisht nuk di çfarë të bëj. E gjithë kjo është përtej durimit tim. Qeveria subvencionon 40 cent për çdo kilovatorë energji elektrike të konsumuar nga një furbuke. Profesionistët njohin mbështetjen e shtetit, por kërkojnë dhe rritjen e subvencionit të gazit natyror dhe uljen e TVSH-s nga 13 në 6%. Siç argumentojnë, përveç kostove të larta të energjisë, ata duhet të përballen dhe me rritjen e kostos të lëndëve të para. Rritjet e çmimeve të mallrave dhe lëndëve të para në disa raste arrin në 100%. Për shembull, çmimi i miellit është dyfishuar, të gjitha produktet e qumshtit janë rritur me 60%, edhe çmimi i vezëve është dyfishuar. Ku do të shkojë kjo? Përveç bukës dhe mbrustirave, kjo furbuke ofron dhe ushqime të tjera. Baja Kroni ka kaluar 85 vite në kuzhinë, si kuzhiniere profesioniste dhe si anvise. Kjo është rritja më e lartë të çmimeve që mund të kujtoj. Çdo javë në supermarket, ajo shpenzon gjithnjë më shumë para për të blerë mallrat bazë. Gjithçka është bërë kaq e shtrenjtë, është rritur çmimi i vajit të ullirit dhe nuk mund të blej më mish. File topule ka rritur 10 euro, viçi është mbi 12 euro. Kush mund të blej me çmime të tilla? Asnjë familje nuk mund ta mbush frigoriferin. Federata e furrave të bukës argumenton se 10 deri në 15% e anëtarëve të saj po luftojnë për të mbijetuar. Sindikalistët pretendojnë se rreth 300 furra buke do të mbyllen më njëherë pas krishtlindjeve. Në 6 muajt e fundit janë mbyllur mbi 200 furra buke në të gjithë vendin. Shumica ishin biznese të vogla familjare. Federata e furrtarëve pretendon se qindra profesionistë të tjerë po shkojnë drejt humbjes, pra është çështje kohe para se të vendosin të mbyllin furrat e tyre. Apostolos Taikos.